Oda ekonomike e Kosovës në bashkëpunim me qeverinë e Republikës së Kosovës nga data 27 deri më 30 shtator organizon panairin ndërkombëtar të produkteve bujqësore dhe agroindustriale Prishtina 2017, i cili mbahet në qendrën e panaireve fshati Shkabaj, Magistralia, Prishtinë, Mitrovicë. E veçanta e këtij panairi qëndron në faktin se krahas pjesëmarrjes së ndërmarrjeve më të njohura vendore nga sektori bujqësisë dhe agropërpunimit, në këtë panair do të marrin pjesë edhe ndërmarrjet prestigjioze nga vendet e rajonit, Evropës dhe më gjerë. Panairi do të shoqërohet edhe me vizitat e shumta dhe praninë e zyrtarëve të lartë të ODA-ve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të shoqëruar nga përfaqësuesit e rrjetit tregtar dhe distributiv të ndërmarrjeve të interesuara për produktet kosovare nga sektori bujqësisë dhe agropërpunimit. Duke marrë pjesë në panairin ndërkombëtar të produkteve bujqësore dhe agroindustriale Prishtina 2017, si ngjarje më e rëndësishme promovuese ekonomike në Kosovë, ju mbështesni zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe integrimin e saj në rrjedhat e ekonomisë evropiane. Hyrja e vizitorëve si dhe transporti janë falas. Vizitoni panairin ndërkombëtar të produkteve bujqësore dhe agroindustriale Prishtina 2017 dhe njihuni nga afër me produktet e ndryshme nga vendi, rajoni dhe më gjerë.